Gjatë ditës së djeshme, pjesëtarë të policisë për sigurinë e komunikacionin rrugor kanë kryer aktivitete kontrolluese në rrugën Bërvenicë Vollkovijë. Këto aktivitete janë kryer në kuadër të projektit Kujdes nga radari. Në këto aktivitete gjithsej janë zbuluar 6 kalime të shpejtësisë që lejuan nga 10 deri në 30 km në orë. 6 vozitësve të cilët kanë vozitur shpejt është shqiptuar dënimi në vlerë prej 45 euro. Krahas mos përshtatjes së shpejtësisë gjatë kontrolleve janë konstatuar edhe kundërvajtje të tjera. Aktivitetet e këtilla me qëllim të zbulimit të vozitësve që nuk respektojnë rregullat, parashihet që të realizohen edhe gjatë periudhës së ardhshme në rajonin e Pologut.